Hey, OG, what up, G? What up, G? What up? What up, my G? nigga? My nigga, my boy. My boy? My homie? Përshëndetje tonëve, mirë sardhët në një video. Jena vesh të shtu si kur do e lujtë rolin e reperëv. Si re, kena me lujtë një me e konga, ko me ardhë, në kom thonë, po jena të bo projektin. Edhe tash, sa du me thonë, dje ka lansu e ndriti një kongë, thirit youtuber. Ku dona me bo unë Hamza reagimin e kësaj konge të të ndritit youtuber, du me thonë që ju më përfshi une, përfshi Gafi, Shukim, Doket edhe kë Ship Gaming, u përfshi tash. Sa mu i me kuptu ku është pjesa e me, ose pjesa e Shukit, pjesa e Gafit, ose pjesa e Granitit, e thonë. A më mos saroni me më përcil në Instagram Amel underline the A Hamza underline the A edhe më saroni me përdor kodin në support creator Hamza 039 a kia? Ja Meci 039 jena vesh si kur u shtort edhe po shkoj me kongen e ndritit me ndigu edhe me sharu për juve që nuk i kini kuptu kare tash këqyrim edhe e sharoj unë e ka dalë kongen e ndritit. Peja që ta shikon 20.000 views e sa ku me ka zdi që hymja e pejes u shku në park me bo Thirum youtuber, lirish thirum youtuber këta të tlej se krejt ju të rajt Thirum youtuber, lirish thirum youtuber YouTube. Me gjithë se po më pëlqen refrendi edhe është më pëlqen muzika ku janë njësë refrendi ma përpora pra se më janë njësë teksti, du me thonë refrend, tekst, refrend. Artisti e ndrit Maps TV. Thirum youtuber, lirisht thirum youtuber, e nëse donë fam, e ndritin thirën tel. Thirum youtuber, lirisht thirum youtuber, e nëse donë fam, e ndritin thirën tel. Po se në gjohin e ndritin e jetu nga për vjusa si maca për minin e që kom dal me shoqe Ne pak që tu duhet me ndërprej dhe me thoni isholla nuk e hojmë copyright isholla nuk bot që ne fendriti edhe na qëmë copyright këtë kom copyright në këtë reagim në video du me thonë Po më pëlqen edhe që shuhin muzik, po t'i shkon pak ma e shpejt, t'i shkon ma mirë. On duhet me panu, e kom një djallë ma halë që halo su martu. E kom një djallë ma halë që halo su martu, ej, Për mu e po, për mu e po, për mu e po, për mu e po. E nuk më kanë dimu, a mo tash porri me mu. E nuk më kanë dimu? E nuk më kanë dimu. Nuk të kom dimu. Apo? Po krejt e bre... Ai se vinti së? Vjen randi. Krejt e bre unë ju kom dimu, që e në të folë? Mos më kontë që këtë jalë, ju... Aste në një si shkojnë të në qësash. Aste? Aste. Aste. Aste, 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 aste. Asun. Mirë, mirë, vazhdo. Se kum bo unë shumë fam, e interesi u shtu. Famen tone e kom gom, mos të mështin me tash ka tru. Ju kom këshuru në si djem. Famen ta kom dhonë më sëmështime ta shkatru. Kjo 100% e konë fillim aty me granitin që ka lujtë. Kjo është që e pjesa, në është 100% kjo ose një tjetër. Ta është sa muj me kuptu. Keni bu pare me mu, e aj për me dhe mu, kishën polici e ku. Kena bu pare, keni bu pare me mu e ka, du me thonë unë e gafi edhe ndriti që kena bu pare, e shukinu ka bu pare edhe që kishë i ka ardhë, në gjëgja e letra me shku, ta është. Që amo aje ka kuptu, laba laba qanili Me dhem tu, kishën polici e kum Që amo aje ka kuptu, laba laba qanili Tra dështu Du me thonë shuke ti ka thonë qëto Me dhe me këmë policin e kanë që këta fonsa Ta zdi që o konë puna edhe laba laba të folë palidhe I ka dështu qanili Edhe është sakt që i ka dështu qanili Kur jetu e ni e di që ty s'më të pelqen Kur jetë e një shuk e di që sot pëlqen E komunikli Mavs gang Këta po doj më shty me mu Amo jo Se i komunen dy dur Qysh është konga e par e ndritit
kështu në mënyrë profesionale, me thonë, është shumë e mirë, du me thonë, po më pëlqen tepër, veç e ka pas aparatin, edhe ka mujt pak spotin me bo edhe ma mirë, që aty së kam pëlqen, veç konga tepër e mirë. Se ka shesh aty. Edhe diçka s'po më pëlqen se që tu i ki pas një minut e ka pas gati një minut veç refren ka pas tash paka repovat edhe tash o pep thirëm youtuber shkoj e dritin fjerën tel shkoj gjysa e kongës refren thirëm youtuber lesh thirëm youtuber e nëse dën fam e dritin fjerën tel edhe jo s'ko me përmen emën që shmurët me më shajt kur ka dhe zë në shpin temën. Edhe jo, s'ko me përmend emën që shmundet me mshajt kur ka dhezë në shpin tem. Këto në është e ko për granitin, nuk dit është sakt se kuj ka lujt ma shumë ti me neve edhe me granitin me tjerë s'ka lujt. Në është ako me mshajt kuj djali. Ma shumë ka fami vogli, se i madhi. Ma shumë ka fami vogli, se i madhi. Nuk jena unë e hamë zanë pytje është... Gafi me Jusufin, janë pytje, du me thonë, Jusufi ka ma shumë famë se Gafi. Gafi e se mi më pytje. Që është që, du me thonë, këtu e ka Djegi, e ndojt e kirejë që tu me qëtë fjallë, ma shumë ka famë i vogli se i madhi, kjo u konë për Gafi 100% se e kini po edhe vetë Jusufi një gjithë dhe gjithë dhe dhe peshtinë dhe për mërë vjusa, tona vjusa. Po shkojmë tash edhe që të pjesë të këqyrim qysh e ka përfundu edhe më sarani me përdor kodin supporta kreator 039 Meci 039 Meci me të noja Stim se po të shonin që më Fortnite unë jam i pari. Stop, qka? Stim se po të shonin se Fortnite jam i pari. Mas me e po. E ti mbasatina, a i tjetëri mbasatina, juve mi ju vetë, se cili e një ma i fort, kur vjen tërnamenti një fitan. Zdijet të ty. Bashk për këqyri, kësë gëdhën me i, për dhe ta? Nuk është kësë gëdhën me i, po kësë dhën me i me juve. Se nuk keni kategori, apo këptan? Qo, me pori. A ti të tina në dugur? Deno vetën, deno vetën, deno me ty. Kuj ki kapuqin, bënu reper, has gangster. S'pon pelqen? S'po më pëlqen që u hi edhe në Fortnite këtu, në disë track me hi në Fortnite. Zjetë ku shumë do me thonë, prej në, jo ashtu Hamza. Po kongën, kër i ka bo shumë serioze dhe ka bo disin e mirë, po Fortnite, më spërmen Fortnite, anë disë po është zote. Voj për teshat mija, me fitu ti kuben, unë jëm aji që, e veza ljuftën, every mob's gang, të më pojna tutën, e kjo kongë bërë, vesh një pizku, nëse kop... Du me thonë që të kongë ka qitë vesh me na pizku, du me thonë vesh me na qume, na... Si kure qëtë ujë, na dy, kure nëze ujën që janë njës ujë me vlu, që shtu kjo po thëtë, du me thonë me që të fjallë na ka pizku, se mu quna, me qitë edhe na, na i distrek, por me vazhdu kjo... luft me kongë ose drama ose diqka. Veq unë e më të e përgadit një kongë, se s'kom nevoj me pasë. Dy kongë. Një ako me bo des, edhe një ako me bo kështu komerciali edhe u kry. Edhe nuk jëmë as ky, as une, as kërkush nuk ko të e bo kongën për famë që nesër, mbas nesër me po vetën në binë ose diçka prej neve youtuberave. Une, për veti, kërë qes kongën e qes veç chill, në qanel temin, bëj qka du, qes kongë, qes filma, qes seriale, bëj dash... Ka dole. Prej tash fazhën. Prej. Nëse ka gucim na i kush me këthy, jo mi gacëm një bit, jo kush të rrëm youtuber, lesh të rrëm... Që to move sa i kohë shtua. Edhe një move se prej, 2.58, prej. 2.58, edhe një move se pash, po... Kështiri me kjesht, ja, para kjerit është. Që që tu di ka që? Thirëm youtuber, lesh thirëm youtuber. Youtuber, lesh thirëm youtuber. Nëse të në fond, e dritin thirën tel. Ku ke 2.58?
Pritash? Apo po? Mita që një video kushtë të rumë youtuber. Lishtë e kjo kumbo, vesh mjë pizku. Nëse ka kujtësim na i kush me këthy. Jo mita që një video kushtë të rumë. Du me thonë, jo është i gatshëm nëse ja këthej, mos i gatshëm edhe një bit me na kushtu. Po? Zdi sa ku më koni i gatshëm kur të ndin disin, a din, nështë e palën dhipin. Edhe kërë një një që mështë edhe gafi këmë e po gjesë. Edhe gafi nështë e bon, po ta gafi është i butë, është ai i butë, nuk është ai për disë, ajo është për një vjeshtë, tashnisë. Jisupi kërët. Dimri gjatë buzët mi kanë ngri, vetëm puthe e o të mundët me mishkri. Jisupi kërët, kërët thonë që kam famë, është e për disë. Kërët tash që ju mështu? Veç e ka njës me rej njeri, buksa. Therum youtuber, këta tje t'lej, se krejt youtuber, therum youtuber, lisht. Nëjse kjo është refreni. Nuk i kom hi me detaje, du me thonë, me këshur kongen, bitin, me vlerësu ritmin, me vlerësu që shi ka përshtat zonin, ritmin me instrumental, nuk jom hi atona, veç e mi kështu shpejt me këshur konga më ka pëlqy. Nota, përgjësi nota pri kongës është pjajapi 8 pri leqit. Pse pjajapi 8? Se shumica pri uve e kini ndigu edhe nuk e kini kuptu për konë bëhë fjallë edhe në ka përzi pak kohë në ka shti 2-3 youtubera. Du me thonë 2-3 fjalli në ka shti përzi tonë. Vetash nuk din a bëhë fjallë për mua, për ato. Une që e kuptoj si që është krejt sistemi që shkon, unë e kuptoj, po ju nuk e kuptoni. Kështu që konë nga në pjapi 8, du me thonë me spot e me krejt 8 që në pjapi. Ti shkon në spot i ma i mirë e kësha jep në ushin. Për spot e kësha jep... 8. 6, për spot. Jo, 7... 6.9. Ti për nërësëna. Unë e kom nërësu përqet si konë, me spot e dhe krejt. Për konë e kësha jep 8.5. Që di ty nuk të ka shtin konë. Së këtën? Du me thonë, konga është te për e mirë, nëse nuk i kini ndi, kini të ndriti e ndini edhe i shala, i mbrin shama shumë vjusa edhe pritet tash, në shtetë na e bojmë një video, këthyse. Mos arroni me përdor kodin me si të trenon, edhe shimi të nashme, jeni matë maj e ndrit, i shala vjen edhe me në i hit matë mirë, komercial kështu, edhe në i dis matë mirë. Bono një gati se me bu me këshirë kohin kështu stuhia o tu afru. Shqimi drashme jeni matë majë.